Komisioneri për zjerimi në Bashkimin Evropian, Oliver Varhelyi, kërkoi dhe pak durim nga Shqipëria për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, teksa shprehu besimin se procesi do të mbyllet brenda presidencës franceze. Në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama në Tiranë, komisioneri i BE-s Varhelyi vlerësoi durimin e Shqipërisë në këtë proces, ndërsa theksoi se integrimi ka të bëjë me sigurinë dhe stabilitetin e Ballkanit perëndimor. Prandaj un po bashkëpunoj shumë, po punoj nga afër me miqtan bullgar dhe maqedonas. E vlerësoj shumë durimin e Shqipërisë dhe durimin e kryeministrit Rama. Kërkoj për pak më shumë durim nga ana juaj, sepse objektivi ynë është që kjo punë të kryhet, të mbarohet gjatë presidencës franceze. Fakti që ende nuk ka një vendim për Shqipërinë për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian nuk do thotë që është një tallje me Shqipërinë, u shpreh ndër të tjera Varhelyi.